Mall ka plot, por blerës pak. Ky është panorama që gjen çdo ditë në tregun e fruta a perimeve në Elbasan. Pavarësisht se tashmë ka filluar të tregtohet prodhimi vendas, tregtarët në qytetin e Elbasanit shprehen se dita ditës janë duke luftuar për mbijetesë. Shkak për këtë, ata bëjnë uljen drastike të fuqisë blerës. Nuk ka fuqi blerës së fare. Nuk ka mundësi të gjej fitime se pse. Malli shtret. Mali është i shtret, lek njerëzit s'kan. Nuk kam mundësi. E nisin aktivitetin çdo ditë në orën 3 të mëngjesit e thonë se xhiroarin vetëm sa për të mbijetuar. Absolutisht nuk dalim asgjë. Vetëm dalim sepse tash i hym sa punë dhe nuk duam që ta lëm. Sa shkon xhiroja juaj ditore? Ka xhiro, më 20 lekë dhe nuk i ban dot. Që mund prishësh 100, mund marrësh 20. Konsumatorët tregojnë se nuk kanë të ardhurat të mjaftueshme. Ndaj edhe blerjet janë minimale. Po, s'kan lekë, se si gjeti që ai gënjeu. Shumë keq, që kur ka qenë pandemia, e këtej njerëzit janë shumë të zgënjur. S'kan lekë motra ime. Ata kërkojnë politika favorizuese edhe nga shteti. Shteti faktik do të shikojmë. Njerëzit kanë fjetë shumë. Ju na duhet shumë dhimi jo pak, sepse ne kemi sakrifikuar. Vim në ora 3 të natës, edhe ikim në ora 6 darkës. Një raport i fundit i Instat tregon se perimet, përfshir patatet, janë rritur me një çmim prej 10%.